Drita e Krishtit të vdekur e të ringjallur. Ndahet nga jeta në moshën 76 vjeçare arqipeshkvim Zot Rok Mirdita. Metropolit i Arkidiocezës Metropolitane Tiranë-Durrës. Shkëlqësia e tij ka ndërruar jetë rreth orës 14:30 minuta të së hënës në qendrën spitalore Nën Tereza, sipas pasojë një insulti cerebral. Tre ditë më parë, arqipeshkvi është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale dhe po ndiqej nga mjekët në repartin e terapisë intensive të neurokirurgjisë. Shkëlqësia e tij u shugurua me shtar më 4 korrik të 1965-s nga arqipeshkvi i Tivarit. Në takimin me Krishtin, në 1973 ndërgohet në New York për të ardhur në ndihmë emigrantëve shqiptar në nevojat baritore pranë qendrës Zoja e Këshillit të Mirë në Bronx. Në vitin 1985, arqipeshkvi i New Yorkut të emëron administrator të qendrave katolike shqiptare, Zoja e Këshillit të Mirë dhe Shëmpali. Më 28 shtator 1989 emërohet famulltar i famullisë së re Zoja e Shkodrës, e themeluar nga vet Rok Mirdita. Shqipërinë viziton vetëm në vitin 91. Në 92-shin, Papa Gjon Pali i II të emëron arqipeshkvi i Durrës-Tiranë, kohë kur Rok Mirdita vendoset në Shqipëri. Më 24 prill 1993, Papa Gjon Pali II gjatë udhëtimit të tij apostolik në Shqipëri e shuguron i peshkëv. Më pas në 2005 e lartëson në rangun arqipeshkëvit metropolit dhe me 29 qershor të njëjtit vit merr nga Papa Benedikti 16 në Bazilikën e Shën Pietrit, Platinumin e metropolitit. Shkëlqësia e tij është vlerësuar me titullin qytetar nderi nga kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe Rrëshenit për ndërtimin e strukturave kishtare. Në vitin 2006, presidenti i Republikës së Shqipërisë i ka akorduar urdhrin Nën Tereza dhe në vitin 2010 urdhrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu.